Persone Adriatikë Roshi me agron Ogën, ku drejt një vize pune dhe na kanë mashtruar. Masi shkonim ne atje, siç premtuan dhe ata, gjoja do punonim ndërtim. Ishte gjitha. Ju njohët si rat në rjetën e këtyre mashtruzve? Po, ata e gronin kemi qenë më parë në Kazakistan. Kur i dhatë lekët, qëfar ju deklaroja? Ju dhanë siguri, apo si janë pak, janë 500 euro për person? Asis të lojë sigurie. Jo, këta dy personat nuk pranuan që të banin me noter, as një lojë marveshje me neve që të deklaronin që neve këto lekë ja dhamë mënyrë zyrtare. Thjesht ne lekët ja dhamë dorë. Gjese ko, duke që e pa që u mashtruat, legët ikën nuk thehen ma. Vajtë në policinë e Elbasanit, bët denoncim, apo? Po, shkuam në policinë e Elbasanit, bëm denoncimin për halin që kishim. Kure keni bërë denoncimin? Po, bëjmë gati një muaj e ca, një muaj e dy javë, gati diçka atil. Dhe akuma nuk keni asë një përgjigje? Jo, asë një përgjigje. E më pra, anë...